It's a rigged trial, a disgrace. They wouldn't give us a venue change. We were shkruar nga Fatos Tarifa. Rreth 2 muaj më parë, botova në gazetën Dita një koment titulluar Alb Americans dhe Trump. Në të shprehja habim time me ata emigrant shqiptar në Shtetet e Bashkuara që pëlqejnish presidentin Donald Trump dhe kanë votuar e duan të votojnë sërish këtë vit më 5 nëntor për të. 10 ditë pas atij komenti, më 15 prill, nisi në Manhattan gjyqi kundërisht presidentit Trump për veprimet kriminale të tij në përpjekjen për të ndikuar në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016 në Amerikë përmes falsifikimit të disa dokumentave. Dje, juria e atij gjyqi unanimisht erdhi në përfundimin se Donald Trump është fajtor për 34 krime dhe pas kësaj pritet që gjyqtari të shpallë llojin dhe masën e dënimit të tij. Trump i quan emigrantët që kanë hyrë dhe hyrë në Amerikë pa përjashtuar askënd, pra as juve emigrantët shqiptar, kriminal të sëmurë me dorë të dhunshëm, që flasin gjuhë të panjohura, mes të cilve ka shumë terrorist, si dhe mjaft njerëz të liruar nga burgjet. Këta emigrant, tha Donald Trump, po vinë në Amerikë nga e gjithë bota dhe po e shkatrojnë vendin tonë. Kështu mendon Donald Trump për ju si emigrant. Me këto fjalë ju përshkruan dhe ju nënçmoni juve si emigrant, njeriu që shumë prej jush e votua ta kishit president më 2016-ën, e doni ta kishit sërish president më 2020-ën, dhe tani edhe pse të shpallur kriminal nga një juri qytetarësh të Manhattanit, mund të doni ta votoni përsëri që ta keni edhe mëtej presidentin tuaj. Ju, bashkëdvetarët tan shqiptar në Amerikë, që u formua si një komb emigrantësh dhe u bë fuqia demokratike, ekonomike dhe ushtarake me madhe globit, nuk jeni si që mendon për ju dhe me kaq urrejtje ju portretizon Donald Trump. Ju nuk jeni as kriminal të sëmur me dorë të dhunshëm, të liruar nga burgjet, as terrorist që synoni të shkatroni Amerikën. Ju, ashtu si 10 milion emigrant nga e gjithë bota, që keni zgjedhur Amerikën si atë dheun tuaj të dytë, e doni atë vend. Kemi punuar dhe jetuar për 14 vite me radhë në atë vend. Ju e bëni më të pasur e më interesant atë vend, me dijet, me traditat dhe me punën tuaj, shkruan profesor Tarifa, të plot mund të lexoni te gazeta Dita.